Për gati një muaj, punimet për zgjatimin e bulevardit të Tiranës janë ndërprer. Sot këto punime kanë rifilluar. Arsyeja, gjykata administrative në vendimin e saj e ka konsideruar të palishëm ndërhyrjen e inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar për pezullimin e këtyre punimeve. Makinerit filluan punën. Firma kontraktuese sipas kontratës me bashkinë solli të gjithë punojësit për të vijuar punimet. Në këtë hapësirë nuk ishte nevojshme të kishte as uniforma blu, por në anën tjetër nuk ishte as pronar, të cilët një muaj më parë thanë se bashkia i mashtroi për dëmshpërblimet. Punimet po ecnin normalisht sikur në këtë vend të mos ishte bërë asnjëherë sherr më parë, nëse do të pezulloheshin apo do të vijonin punimet, nëse duhet të dëmshpërbleheshin banorët apo duhet të prisnin. Në fakt, kjo situatë është disa orë pasi gjykata administrative rrëzoi qeverinë duke shpallur të palishëm vendimin e INUK për bllokimin e punimeve për zgjatimin e bulevardit të Tiranës. Pas shqyrtimit të fakteve, gjykata administrative deklaroi se vendimi INUK që bllokonte punimet për zgjatimin e bulevardit është i palishëm dhe se duhet të vijojnë punimet e nisura për këtë projekt. INUK vendosi të bllokonte punimet duke argumentuar me faktin se ka ankesa të shumta nga banorët që preken drejt për së drejti nga zbatimi i këtij projekti. Qëndrimi INUK ka shkaktuar disa herë përplasje me spalve dhe ka bllokuar punimet për këtë projekt të rëndësishëm, ndërsa ka patur protesta edhe nga banorët që preken nga realizimi i zgjatimit të bulevardit, për shkak të pakënaqësive për dëmshpërblimin për pronat e tyre, që cënohen nga kalimi i këtij projekti.